pse muslimant kanë met mas dhe pse krishtiant kanë hec para. Okej. Okay. Çka është nata kadrit është kur nata kadrit është nat është ardhur Kur'ani prej Beitul Ma'mur në okay. Beitul Izza. Prej mbi 700 qiell të vendit të quajtur Beitul Ma'mur, po fillimisht unë dua të them Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, o salatu, o salamu ala Rasulillah, sallallahu alaihi wasallam. Ju mirë se keni ardhur në këtë ditë bekume, edhe unë me qef ju kam prit. Edhe unë me knasi. Edhe pse ka pas fjalë me ju prit, mës me ju prit. Atë bëmi tolerant, tamam. Pa tjetër. Zbritja e Kur'anit ka qenë në natën e kadrit prej Beitul Ma'murit mbi 700 qiell, në Beitul Izze, në qiellin e parë të dunjas. Okay. Këto unë se kisha ditë, mos të kishte thënë Muhamedi alayhis salam. Cilën vit ka ndodhur që kjo? Kjo zbritje nuk shënohet kur ka ardhë. Okay. Kurse prej, kjo natën e kadrit ka qenë, kurse prej qiellit parë të Muhamedi alayhis salam, dihet me datë. Por o zbritur me 767 vite, nëse sa vjetë u bon tash, 1400 sa vite. Okay. Okay. Kryesore, që dështë me thanë, prej qëllit dynjas të Muhamedi a.s. Gjibrili, meleku kryesori i meleqeve, i cili ka shpalë të gjitha libret para Kur'anit, Teuratin, Zeburin, Injilin, dhe jatën e vjetër edhe trenë që thujnë në kristeret, apo shqip shqiptarët që thajnë, kurse Kur'ani ka ardhur mandejt e Muhamedi a.s. i shpalur gjatë 23 viteve. Në radhë. Pse? Si pas kërkesave dhe nevojave, është përdorur edhe gradualiteti i shpaljes. Okej, okay. Dhe më thonë, ka zotë 23 vjetë procesi, a jetë pas a jeti? 23 vjetë. Okej. Okay. Vërset pas vërseti. Në bazë leximeve të mija, Islami ka qenë në zanafilën e vetë, e posaçërisht deri kur bota arabe pushtohet prej mongolëve, sepse vinë mongolët i djegin Bagdadin, fillojnë, domethënë arabët shtrihen deri në Spanjë, në gatishullin iberik, po në anën tjetër vinë mongolët e pushtojnë pjesën kryesore të gatishut arabik, mirë po në shekullin e 6, 7, 8, në fakt 7, 8, 9, Islami ka qenë shumë tolerant. Ka qenë tolerant edhe ka lulzu shkenca, dhe më thonë, matematika, algebra, filozofia greke ka qenë përkthyme për herë të parë. Në arabishte. Masi që ishte e shdukën, po, masi që ishte e shdukën, bile thua që ka, Islami ka marrë diçka për filozofisë greke, a i besën i kësaj? Kanë hy, jo se si besëm, nga se dituria dhe shkenca, hua u zëjnë në mes veti diturit. Neve, në thotë Muhamedi a.s. Dituria është e humbura, një gjë e humbur, gjëja e humbur e besimtarit. Ku e gjon, aty e merë. Okay. Do me thonë, popujt me zveti, muslimant, jo muslimant, pagant, krishterë, që fut, me zveti, huauzojnë diturit me zveti. Kanë huauzua. Pa tjetër, kanë interakcion me njërën tjetër. Ne ma heret ka qenë kjo prej ligjeve të islamit, kur ka jetua Ibn Sina, po. Apo Avacena, që i dhe në përëndimorët, shkenca shumë ka qenë zhvillu me e mjekësis. Ajo shkencë e tia që ka qenë shumë e zhvillu me, ka dëpërtuar shumë në Europë. Edhe ato vite që ka qeveris islami në Europë, diku afër 800 vjetë, deri në 1500 dikun. Sipas kalendarit po, të krishterë. Edhe tani ja kanë pa shumë hajrin, po, shumë të mira. Po. Kështu që po du më thonë që huauzojnë. Edhe neve, sot, nuk në ndalohet huauzimi. Në Kinë e donë në dishka me marë, po të pëlqen e marë shkencët sidomos. Ose diturit tjera, qëfar do qofshin, në bujqësi, në blektori, në teknologi, në kreta, nuk në ndalohet një gjëma tjilë. Po edhe nuk në ndalohet me edhanë. A me edhanë diturin tonë për të tjeret, e kemi për obligim nga se pejgamberi a.s. profeti jonë Muhammed a.s. thotë, po që se besimtarit i kërkohet një jetë mire me edhanë gjithërkuj prej zanatëve dhe dituris, e nuk ja jepë, do të frenohet me fre gjehnemit ditën e kiametit.
Shumë mirë që kjo. Në çatë kohë, në bazë leximeve të mia, sigurisht kom lexu sa jo. Dhe më thonë, është njëna pi rrymave që mund kalon shumë përshtypje, më tazeletet jonë thonë, në anglisht e kom lexu, dhe më thonë, në disa prej literaturave, cilë thonë, besimtarin, pa besimtarin, dhe të mjallon me gjykun altë atje, dhe më thonë, e gjykon perenia. A i që i ka falë. A i që i ka falë, dhe më thonë, mund është me më hu zotin poshtë, a i thotë, më se vrani këtë, a i atje naltë e gjykon. Do të me gjyku kur vjedh për sa ne ka vjedh një lopa, ka vjedh një diçka për shkak dënimeve, bele bele në zanafillën e vet dënimet në Islam kanë qenë shumë më të buta në krahasim me dënimet e kohës. Domethënë Islami ka qenë e ka ndaluar një far barbarie kur në me ardhin e vet. Ligji i Allahut ka qenë më përparimtare për kohën. I vetmi. Shumë më përparimtare. Domethënë më i vetmi. Ligji i Allahut është. I natë fol për shekullin e 8-9-10 ku Evropa ka qenë zhytur me një errësir. Mesia ta vrasje, krime, edhe i sisi bile i shturpnu para aty në krimeve që në krynë atë kohë në Evropë, sepse jo ndjek njerës, fmi, pasaj është edhe një periud ku shkelqen Islami, është periuda për Andërisë Osmane. Dhe më thonë, Stambulli ka qenë njona për i qendrave ma kozmopolitane, dhe kohës, po që shish konsideru, sot Stambulli në Arabi Saudite për shama, ose në venet tjera ku Islami për duket nuk është më ashtë për parimtarë sa o konë në kohën e sultanit. Nuk është, nuk është. Pse? Dy gjana ka. E kanë pyet një dietar me të madhe, që e njohin bota islame, edhe shqiptarët e njohim, sepse kemi përkthyer librat e tij, Muhammed Mutawalli Sharavi, egjiptian. Ata më pyetin, pse muslimant kanë me të mas, dhe pse krishtjant kanë hec para. Që kjo më pyetje shumë më vend. Nga se të dytë e kanë lënë fejnë. Ta kuptoj më më ju që përna për cilëni, për cilën e mirë që ta kuptoni, se s'kuptohet lejtë. Pse muslimant masë, sepse i kanë lënë fejnë. Fejnë dhe thotë mësoni studioni jesni, ata s'po mësoni s'po studioni s'po jesin. E kanë lënë fejnë. Pse krishtjant kanë hecë për para, sepse në kohër kur ka qenë kisha në Evropë, diktaturë, vetëm që ka thotë prifti edhe së është ndryshe, kur e lënë atë fejnë ati priftit, hecën për para. Dhe më thonë, dy palët kanë hecë për para, atëherë kur dy palët kanë ngelë. Njona ka jetë, njona s'ka jetë? Kur kanë jetë, kur të dyjat, feja islame e ka lënë fejnë, ani s'ka jetë para. Edhe feja krishtere e ka lënë fejnë, ani ka jetë para.